It is my great privilege to introduce my husband and the next Vice President of the United States, J.D. Vance. J.D. Vance do të bëhet ndër nën presidentet më të rinj në moshë nëse fiton zgjedhjen në nëntor së bashku me ish-presidentin Donald Trump. Zoti Vance dhe bashkëshortja e tij i përkrasin brezit të mijëvjeçarit, një grup demografik që sipas qendrës kërkimore Pew përbohet nga personat e lindur në periudhën 1981 deri në 1996. Në Shtetet e Bashkuara, ky brez përballet me sfida ekonomike, si borxhet e mëdha studentore dhe çmimet e larta të shtëpive. Këta të rinj njihen për aftësitë e përshtatjes me teknologjinë apo për ndikimin që patën në formimin e tyre sulmet terroriste të 11 shtatorit 2001, për të cilat zoti Vance thotë se i ndryshuan perceptimin për jetën. After 9/11, I did what thousands of other young men my age did in that time. Pas 11 shtatorit veprova si mijëra të rinj të tjerë në atë kohë me patriotizëm në rritje dhe dashuri për vendin, u bëra marinë si Shteteve të Bashkuara, tha zoti Vance. I enlisted in the United States Marines. Sarah Gardner, një votuese që i përket këtij brezi në Texas, thotë se republikanët do ta përkrahin zotin Vance. We have a lot of older politicians in Washington. Kemi shumë politikanë të moshuar në Washington dhe disa prej tyre kanë qenë aty prej kohësh. Prandaj është shumë mirë të jetë dikush me ide të reja që mund të sjellë një perspektivë të re dhe të përfaqësojë vërtet votuesit e rinj, thotë ajo. And really represent the younger voters. Tashmë që Kamala Harris pritet të jetë kandidatja demokrate për presidente, anketimet e opinionit publik tregojnë një rritje të mbështetjes për të nga votuesit e rinj. In this election, we know young voters will be key. E dim se në këto zgjedhje votuesit e rinj do të jenë çelësi dhe e dim se nuk mund ta marrim votën tuaj automatikisht, duhet ta fitojmë dhe pikërisht këtë do të bëjmë, tha zonja Harris. And that is exactly what we will do. Në Kaliforni, David Meraz thotë se zonja Harris është zgjedhja më e mirë për votuesit e rinj. But I think in this moment, mendoj se në këtë moment për të patur një proces konkurrues, ajo përfaqëson diçka të re. Mendoj se i ka kualifikimet për këtë rol dhe mendoj se mund të fitoj përballë Trumpit, thaj. Së bashku, votuesit e brezit të mijëvjeçarit dhe ata më të rinj, të ashtu quajturit brezi Z, formojnë një blok të fuqishëm votuesish, thot Denora Getachew, drejtuese e një organizate që inkurajon pjesëmarrjen, aktivizmin dhe shërbimin e të rinjve. If they turn out to vote at the same levels they did in 2020? Nëse dalin të votojnë në të njëjtin nivel si në vitin 2020, ata do të jenë 37% e elektoratit. Pra, hapi i parë është që duhet të regjistrohen si votues. Hapi i dytë është të shkojnë te kutitë e votimit, thotë ajo. Megjithëse votuesit e rinj kanë pikpamje të shumëllojshme politike, ata bien dakord për nevojën për ndryshim. We're seeing America crumble down to the ground. Po e shikojmë Amerikën në rënje. Dhe kjo ndodh pasi ata që zgjidhen nuk janë të moshës tonë. Brezi i ardhshëm janë persona në të 20-tat, 30-tat dhe të 40-tat. Përse ata që na përfaqësojnë janë në të 50-tat, 60-tat, 70-tat dhe 80-tat? 60s, 70s, 80s representing us. Një anketim i bërë nga US News and World Report tregon se për 70% të votuesve nga brezi i mijëvjeçarit, inflacioni dhe kostot e jetesës janë problematikat kryesore për këto zgjedhje. Këto shqetësime për ekonominë renditen për ta shumë më lartë se çështjet si të drejtat e abortit, dhuna me armë apo ndryshimi klimatik.